Por, do të tregoj një histori fantastike tani. Është një zotëri që njihet shumë në Shqipëri, i cili deri para adia pardje ka qenë në Tiranë, sa mori vesh që do të gjobiste drejtori policisë për punë maske, i iku në Londër. Dhe Gent Seko tashmë i është larguar rrezikut, ma ka lënë mua, dhe vetë është në Londër, ku e presi prapë me maskë. Nuk e di e ke vënë maskën në Londër apo jo. Gens, mi mëgjes, mi se erdhe. Mi mëgjes, mi falendej për shtesën. Jo, nga Bosnë, në Londër nuk mbajnë maska. A, nuk mbajnë maska në Londër? Jo, vetëm në ambjente të ndudhëra, po jo në ambjente të hapura publike. Por, në Londër janë të hapura, pubet, restorantet? Vazhdojnë të jenë të hapura, kanë vendosu, qeveria ka vendosu një curfew, që quen në orë në 10 duhet të mbyllen gjithë, sepse është në vendin ku humori vlerësohet shumë edhe këtu është tavur shumë me këtë dhe maset, si kur virusi në orën 10 ndalon. Nuk vazhdo në më dhe madhe. Enkelt, ju ndoqa me vëmëndje, kemi një problem të madhe. Kemi ndërhyrje në politikës në masat që duhet marrin. Dhe kjo ka ndodhë që në fillim. Kur nuk ishim maska, kryeministri doli dhe tha që nuk janë nevojshme. Pastaj ato karagjosët e ti mrapa ti, që mbajnë edhe grade shkencore, i mështetën tezat tila, që nuk ishin nevojshme. Kjo sepse nuk i kishin. Pastaj kryeministri në shpëtoj në mars prilë, duke na burgosu gjithë dhe brënda, edhe pse shumica e tyre që ishin duke burgosu brënda, ishin njës të shëndecim, nuk ishin asë një dhe problemi, nuk shfasin asë një dhe simptome. Dhe pasaj në verë, kur nevojit eshin lek nga turizmi, u harru problemi i virusit. Dhe shkun në dëmëhan... Dhe duke bërë këta, kryojim një farë konfuzionin në njës. Dhe që këto energji duhet ishën haqjua për të edukuar njëzit dhe jo për të ndëshkuar ata. Gens, Liverpooli është në syrën e ciklonit, dhe më gjithë masat që ka marrë, Britania i ka marrë në Liverpool. Ato është zona e nxehtë, është nivelli më i lartë i rrezikshmërisë që ka shpallur kryeministri Boris Johnson. Të shtunën orën 13:30, zhvillohet derbi Liverpoolit, Everton-Liverpool, dhe ti e di shumë mirë se që do të thotë një ndeshje e tilë, dhe ma merë mëndja tifozët e ati qyteti nuk është se në këtë rast binden fort. Do zhvillohet ndeshja, besoj, apo jo? Absolutisht, ndeshja do zhvillohet, do bëhet tjere që mos ketë tifozë, nuk e jonë tifozët brënda, po asë jashtë stadionit, po jam i sigur që masat do hënë tjere tjera do injërohen, me gjithë këta tifozë që kam për ti injëruar, do gjobiten, me siguri se drejtori policisë Britanisë madhe, me siguri ka dhenë konferencë për shtypë dhe ka thënë do ju thynë mes. Nuk më ndollë që kjerët në masa të tida, këtu pandaj them gjenë për qeshë ku shivarë dhe që ndollë në Shqipëri. Nuk zgjidha zgjë me gjoba, me kërcenime, njëzit duhet ti ndëgjëtësosh, duhet ti ullësht, ti flasësht, edhe ti ndëgjëtësosh, mësë të tajtoni si, ideja që mësë të tajtoni si kafsh, jemi njës që kuptojmë, në tregoni si që dhe, po duhet jeni edhe kohërën me dhe që thoni. Po këtë pra kam unë 4-5 ditë që themë, sepse gjithë kujtojnë se unë jam kunder më vendosis maskës. Jo, nuk jam kunder më vendosis maskës. Unë duaj që këtë ta thot një profesor, për shumë, profesor Fabian Cenko, që është epidemiolog dhe unë e kam i safir në studi, Universitetit Katolik Zoja Këshillit Mirë, po ma tha, unë e vendos. Problemi e se mu ma thot Ardi Veliu. Po, pikish pa, ta thot Ardi Veliu, ta thot kryeministri, të regon kryeministri si duhet lash duar. Kryeministri Shqipëris, një ju që... Higjena është arma ti më e fort. Mos e ngatro Neil Artin me higjene. Pa mi pa, pa Neil Arti është, aty fillon me gjitha. Ky është problemi që kemi, nuk kemi si problemi, në thuhet mos e politizoni, nuk për politizojmë, për ti e po përdua politikisht, pas ta në kërkon ne që mos e politizojmë. Në mars prilë, a nuk ditë këtu e ministri që do të di dhe në këshilon të që qatë duhet bëni? Më në marë spirit doli autoblinda për shumë kryeministë. Po mjë, dilte kryeministë, jo, dilte kryeministë në dajnjët e tia live dhe në tregote se shka duhet bërë. Do më thëtë, largohet politika nga këta dhe të lejohen profesorët ndërruar se ato që kënë studio dhe ato me cilët kishe lidhje pak minuta më për para,
që t'japin opinionin e tyre bazuar mi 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 ja, këshillat nëse çfarë duhet bëjmë ose s'është një gjë e madhe, domethënë. Po pikërisht, pra, pikërisht. Edhe do gjesh që shumica e njerëzve do jenë shumë shumë bashkëpunues. Po momentin kur ti fillon dhe kërcënon njerëzit me xhova, pastaj e pastaj ka vuar edhe ka ka krijuar precedentin tjetër, që ja, vendos xhova dhe mas 2 muaj që i fal prap. E kupton që tregon që shumë njerëz e marrin si si një lojë. E din që mas 2 muaj, sidomos tani që po vin zgjedhjet, është garantuar që do t'i fal. Jo, Enkel, për të korrigjuar, unë di që e them me humor, po un po t'isha aty nuk do ta kisha vendos. Un shumë shpejt do vi prapa aty dhe nuk do ta vendos. Po këtë e di, po un po s'do do vi aty dhe nuk do ta vendos, do marr xhomën, po nuk do ta vendos. Për sa kohë që nuk jam i bindur që ka një argument shkencor që maskat vlen. Tu ku jemi ne në publik, në rrugë, në park, nuk shef njeri me maska, shef njerëz me maska në autobus, në trena, dhe në supermarkete ku ka një dëndësi njerëzish. Po, dhe në përzyra. Dhe, dhe në përzyra ku distancimi social është i pa mundë, dhe në rastet tjera. Gjens, përshëndes shumë, për kja fojë, tungi dashë. Falenderoj, përshëndesim.